PSD-ja ka bërë Pascal Milos, pra është larguar. PDS. PDS, më fal, Pascal Milos është larguar. Po. Po, është larguar. Në mos gaboj është dhe kjo e Nard Nokës. Ku kanë qenë njëtë ngodin, jo shquar dhe FRD-s. E vetëm ajo që ka ndryshuar është prezenca e presidentit. Por dhe sikur të ketë gabuar, po themi bashkia, unë nuk kuptoj çfarë do presidenti i Republikës aty. Dhe nuk kuptoj se si e mbron Lubonja këtë gjën. Çfarë ka presidenti i Republikës të zgjidhë problematike që kanë bëjnë me çështje krejtësisht private, se në fund ditës ajo është pronë private, pavarësisht se është pronar bashkia. Pra po flitet për një objekt ku është pronar bashkia. Tani këto zgjidhen në mënyra të tjera, në shkojnë gjyq apo zgjidhen në mënyrë civile. Çfarë ka presidenti i Republikës, kështu i bie vetë kryetari i gjykatës kushtetuese të merren me këto historira. Tani pushtetet pambarur të ndara. Tani kjo është një sjellje qartësisht politike. Arsyet dihen. Ai e kupton që është humbës, ai e kupton që se si do shkojë kjo histori dhe po përgatitet për përgjigje. Pra po sot po krijon alibin edhe eksponentë tjerë Partisë Demokratike, po krijon alibin e asaj që do ndodh mbas 26 prillit. Pra humbjen e mënyrë vazhdueshme dhe humbjen e rradhës Partisë Demokratike dhe dalin në përkonferenca shtypi dhe ajo tham se do ndodhi kjo gjëja, ajo u parë paralajmëruar. Po krijon klimën që mos në rezultatin e zgjedhjeve. Po sigurisht. Kjo është arsye. Kjo kam pak vështirësi sepse ndërsa ka një regjistër qartë politik, se është palë. Dhe trajtohet si palë. Jo, nuk do trajtohet si palë. Jo, nuk është korrekte të trajtoj si palë. Do të them që në qoftë se ti ke drejtën, merrum argumentin. Okej, okej. Patjetër. A ti do të ndash subjekt nga objekti? Nuk e ndan dot të ri. Je pal politike pik lore tani. S'ka dhe nuk ka si problem. Unë jam shumë seriozuar që pa. A bravo, kjo po qen. Po të lutem mos thuaj është njerëzit janë nuk janë pal. Ne jam shumë dakord që ti je pal politike. Po megjithatë, nëse ti ke probleme pa, ti merr argumentin. Jo, nuk ka thas argumente. Un them, nëse je pal, ti nuk ke pse kesh. Jam sigurisht. A, në rregull pra. Po sigurisht. O, atëherë më qendro de fakti, sepse ajo që ti e kundëron fakt, në fakt të është kështu. Ja, të mbaroj unë, të mbarojmë pastaj. Edhe nëse do ta marr si fakt, sepse as juridikisht me që juristë nuk është fakt. Kush? Ja ajo që po thua ti. Cili? Po s'ka rëndësi, jam ajo me të vjetrit, me këtë mos më intereson as njëra tjetri, por flas. Por ka unë zgjidhje për të qenë dialog. A ka unë zgjidhje për të qenë dialog? Shiko. Po si më pas ka të qenë kemi. Po më vjen keq më ka qenë list. Po jam se s'ka rëndësi me të zgjidhje, zgjidhje nuk e kanë në diramë ose të lutë civile ka kjo në list. Po më po çmive ka kjo mendesa zgjedhjet mund të ketë tumb partia mos i ka humbur zgjedhjet mund të ketë tumb edhe Edirama çdo thot kjo po i ka humbur Edirama jo nuk i ka humbur pra si mund atëre bien opinion pik merr me faktin fakti shi ka humbur pastaj futemi në opinion jam mos jam morën po të lutem tani ka humbur mund të ketë se po i ka humbur zgjedhjet po të lutem tani u them këtë gjë po i ka humbur po themi tani që është bushtet po i ka humbur zgjedhjet pozitive nuk është standard nuk është standard analizë dhe veçanërisht Lubonja ka një pozicion dhe thotë se s'duhet bëj avokatin Lubonjës ashtu avokat më nisë unë, por Lubonja po parashton disa fakte, të cilave po unë bashkë kanë një opinion. Ti tani më thua në mënyrë arbitrare që shprehu Lubonja dhe po i vesh një opinion. Kush është fakti? Ja fakti është ky, që shkuan në një parti politike e cila deri 3 ditë më parë nuk ishte pjesë e opozitës, ndërkohë që ishte në të njëjtën godinë dhe çuditërisht ndodhi që në momentin që kjo pal firmos me palën tjetër shkoi policia bashkiake. A dinti faktin që policia bashkiake s'ka qenë fare për FRD-ja? Më fal, është fakt. A dinti faktin? Po më skarzi, është fakt. S'ka qenë kat parë. Po më nuk ka rëndësi, shkoj lutem, ndërsa mos kapim detaje pa vlerë. Është fakt. Jo, po më. Ky është një fakt, jo është fakt. Jo, ky është fakt. Jo, mos të lutem, ai është fakt. Letra, shiko. Jo, do të ndajmë të zor. Do të ndajmë të zor. Nuk duhet ndalim të gjithë se këto gjëra pa vlerë. Un kam një opinion tjetër. Po si që kanë pa vlerë ti përmendë ata Olin dhe i bë pa vlerë. Po më është pa vlerë, më fal. Ti ke të drejtë ke ose është një fakt që ekziston, më fal. Po si ekziston drejtet ekstrem. Ti duhet të kesh një opinion dhe ky opinion yti duhet të jetë i drejtë. Un kam një opinion dhe ky mos jetë i drejtë. Nuk është korrekte kjo. Janë disa standarde në komunikim. O do vendosit të njëjta. O do vendosit patjetër. Po pra, fat sigurisht që mendoj që opinioni juaj është i drejtë. Po pra, por ç'është dasha? Zoti Masari, unë nuk e kam thirrur të bini dakord. Jo, sigurisht që zbim dakord. Flas disa standarde në shkëmbim këtu në dialogjet mesnesh do ta mbajmë. Tani drejtësa me të drejtë është i pal politike, ka opinionin e tij, por nuk pranoj dot që të vendosë standarde nuk janë të tua fakte. Në fakt janë fakte.
S'të pëlqen kjo është histori, është legjitime. Sa ka të vjen kësa po dëryj po. Okej, tani u më fal. Fakti se as mia as zoti më bonja. Fakti është një e vërtet objektive. Dhe po të them, fakti është tani se i bëj shkolla pa duke mos. Okej, mund ta konfirmoni, po mund ta konfirmoni bashkinë. Okej, dakor. Ky proces apo jo? Tani opinioni më shky. Jo, jo. U jam dakord, disa standarde ka motive të hakmarrjes politike në vend në letrën e bashkisë. Okej, ja të them opinionin, se cili është opinioni? Është korrekt. Reagimi presidente? Atere, të them opinionin tim dhe të përgjim dhe për atë. Okay. Tani, në opinionin tim, unë them që ne po përjetojmë një situatë përgjithsisht të qetë para elektorale. Sepse, kur mbrin këtë konkluzion, të gjitha këto janë detaje që kanë ndodhur, do të ndodhin nga do, e do të ndodhin gjithmonë, janë detaje të cilat për mua nuk e impaktojnë as pak një klim përgjithsisht qetë. Kur ne ndërtojmë një opinion apo një analizë, mbi një ngjarje, mbi dy ngjarje, sa që janë këto këtyre ditëve, dhe parasysh, pa diskutim që duhet të ndërtojmë mbi kontekstin. Dhe në qofë se ne marri parasysh që jemi një kontekst ku demokracia jonë është jo funksionale, ku opozita nuk është në sistem, është jashtë sistemit, e ndaq edhe antisistem, deri dje pa u këthyër në tryezën e reformës zgjedhore, themi, kjo opozit që është kaq kohë largë sistemit, e cila pa dyshim ka emotivitetin e saj, sepse ka një betej pushteti, pa dyshim edhe mund të ishe shumë e tensionuar situata. Unë pikërish duke marrë në analizë që vim nga një situat ultra polarizuar, nga një konflikt politik i pashëmund, nga një standard demokracie i cili nuk ka qenë asnjëherë, them, jemi përgjithsisht në një klim jashtëzakonisht qetë. Jashtëzakonisht qetë. Uroj që kështu të vazhdoj deri në datën 25. Të kthehem tek qëndrimi i presidentit të Republikës. Tim kërkove që unë, parë që unë të lidhje... Kolegno e pame institucionale, pame politike, pastaj a ishë një politikë me përgjithësit e veta. Ja, ja, të them. Kërkove që parë që unë të lidhe me sondajë, dhe unë të regohë shumë si qërë, thash, nuk e lidhë do të me sondajë, sepse ne mund të themi që presidenti usoll ashtu për shkak të një sondajë që e nxjerr atë. Jo, okay, që mund të themi presidenti usoll ashtu për shkak të një sondajë që e shikon që e nxjerr atë mirë, dhe thotë, pa më rezikohet. Pa, unë nuk e marë fare. Tani, për presidentin, qëfar duhet të themi? Duhet të themi gjë. Që presidenti e ka detyrë demokratike, ma dje ka dhe detyrim kushtetues që të kujdeset për zgjedhjet, pa diskutim që e ka. Por ama ka disa gjëra. Së pari presidenti duhet tjetë, nga pikpame kushtetuese, duhet tjetë një institucion superpartes. Ka një figurë shumë interesante në drejtë Romake, cila mund të sjellim pater familjes. Pra, kreu i shtetit duhet tjetë një i kreu i familjes, një zotë familje e para. Dhe ndërko, reagimi i ti mua nuk është se më përqeu. E dyta, edhe njërë them që presidenti e ka detyrë absolutisht demokratike dhe detyrim kushtetues të kujdeset për zgjedhjet. Por shumë rëndësishme edhe toni që përdorë presidenti Republikës, sepse shpesher mënyra se si të delegjitimon arsyen pse. Unë e kuptoj që presidenti Republikës do që zgjedhjet shkojnë mirë dhe nuk kam arsye ta paraqyjoj. Por ama, një president Republike nuk mund të operoj përmes presionit, përmes shantazhit. Madje ishte një situatë aty tek FRD-ja që mua më undjeva keq. Ti nuk mund t'i thuash policit do të marrë të fut me duart e mia në burg. Nuk mund ta bosh këtë gjë. Je presidenti Republikës. Pra, duke njohur padyshim edhe reagimin, ma djetë edhe duke a përligjur që këve tjenë. Ajde pa përligjim. Jo, se kisha artan fugën mbro, dhe për këtë pikën ta mendonit asikur një moment, gjak në zetsie, njëri nga ata policët, kur u prek me dorë dhe kur u vunën ato lloj retorike, që vëndë nga kreu i shtetit, kishte reaguar. E kuptonë në shfarë spirale? Jo, dakor, spirale në më... Pra, një uniform e shtetit... Pa dyshim... Një kurë përgjit fizikisht kryetarit shtetit, e kuptonë pa është... Ishte një situatë të cilë... A i ishte në dëtyrë, kjo ishte jashtë dëtyrës, vakë. Ja, mi, a i dëtyrës, e përshetë dëtyrës, dhe, nuk ka e si parë, a i është presidente ku fejgjumë.
Ska lidhje fare. Ai është president aty ku duhet. Jo, presidenta edhe kur fle gjumë, prandaj fle aty ku fle dhe në referim të kompetencës flas, jo se kurrë. Po, s'ka rësia, ideja është në mendoj dhe kishte drejtë. Unë e kisha menduar edhe vetë kur e mendova edhe vetë ato sekonda janë. Pra mendoj një nga ata policët, thotë unë jam detyrë. Ti më prek me dorë dhe unë të, ku diun, godas, ta arrestoj. Kupton çfarë? Në çfarë situate do ishim sot? Shiko, mund ta imagjinoj çfarë situatë do ishim sot. Por për tek dhe për faqe nuk ndodhi situata të tillë. Jo, ndodhi, po. Personalisht më la një shi e tillur, pra duke i pranuar, themi, ide pozitive, pa shqetësimin e tij real, që disa standarde për zgjedhjet ne duhet t'i ruajmë patjetër, sepse në qoftë se 25 prill ne do të shkojmë me njolla gjaku dhe dhune dhe 26 do të riciklojmë të fabulën e të mërshme tonën, kjo do të ishte dramatike. Pra, unë ja pranoj presidentit shqetësimin dhe nuk ka pse mos ja shikoj dhe si një shqetësim real. Por ama, instrumentit që ka përdorë veçanërisht atë ditë, për mua nuk i bëjnë nder, jo thjesht dhe vetëm figurës ti, jo thjesht dhe vetëm presidentit Republikës, po imaginoni tani se që ka ndodhur brenda një ambasade, për shembull. Imaginoni, ose arrin të konceptoni dot një president të Republike që të bëj atë që u bë, që ndodhi atë ditë, nuk mundodh. Nëse dikush më thot mua që, okay, por ti vetë thua që ne jemi një standard demokratik skandaloz. Ti vetë po thua që nga pikpamja institucionale ne jemi skandaloz. Po, e vërtetësh, por duhet të thënë kjo tjetra. Institucionet duhen mbrojtur më shumë kur demokracia është momentin e saj më të brisht. Se kur është momenti i saj më të mirë, demokracia nuk ka nevojë ta mbrosh, mbrohet vetë. Kjo është logjika. Prandaj edhe u them që presidenti i Republikës a ditë në shihet e mia